Të doje që të kishim në grup Gjermanin? Ku të luajmë Gjermani, do më të. Dytë do të doja skuadra që më të kishim pankë ata Gjermanin edhe Turqin. Turqin për nga grupin... Do doje të tishin apo më të tishin? Mos tishin në grup. Ato do ati. Po pse Gjermanis ne ja kemi nxirë jetën përgjithsisht. Në Rakli ja kanë nxirë. Rakli e di mirë atë muhabet. Në falë Gjermania për momentin dhe formën që ka më mirë në bijë Gjermania. Dhe është më dobe si nga qikë të skuadrë tjera të bazës parë. Është deri diku me dobe. Këto dyja nuk do t'i doje, po këtë do t'doje në grup. Pa, Alban, këtë do t'doje t'kishim në grup? Që ato që nuk do t'doje Gjermanin, Turqini morën vesh, këtë do t'doje t'kishim në grup? Por këto skuadra dhe një vetë kjo shumë platë faktën, sepse ne hymë, ne si ko grubi jemi një vetë në gëtë platë, dhe në baza këtë jemi për përullin e shotit, i bje që batë me shtë e zote që në pikalim të gjindeshet me sukses në nëjtë. Dhe specifikisht nuk e dhja, po vetëm të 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 Por dhe Turqin për nga nëmi ma, ato nuk i doa. Për zjedhe për të këtë tjatë, letë... Ne e mja që mirë sa të bjerë kur dojnë grupë.